falënderimet vërtet i takojnë Allahut Azza wa Jall. Atë falënderojmë dhe tek Allahu mbështetemi në çdo gjendje të jetës tonë, qoftë e mirë apo jo e mirë. Shpëtimin dhe udhëzimin e kërkojmë vetëm prej të Madhit Allah. Dëshmojmë se nuk ka zot tjetër posa Allahut dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është Rabbi i dërguar i tij. Allahu ka dërguar paqë dhe mëshirë për gjithë njerëzimin në mënyrë që të nxjerrë njerëzit për errësira ndryshme në dritën islame, në dritën e Allahut subhanahu wa taala. Ka shpëtuar ai i cili e pason këtë dritë dhe është shkatruar ai i cili ia kthen shpinën. Kësaj drite ka thonë Allahu: "Wa man a'rada 'an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa sanahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma." Ai i cili largohet prej udhëzimit tim, largohet prej dhikrit tim, prej përmendjes time, prej Kuranit tim, ai ka më bo jetë të shturën, edhe në ditën e gjykimit kena me ringjallë dverbë. E lo Zotin të ndryshoj Zotin fëtyra tona, në ditën ku shumë fëtyra dhe të nëzihen, edhe Allahu na shpetof një ditë kur zëtë bëj dobi asmalli asëvlat, përveç ai tiri paracitet Zotin me zemrat pasrëta, me i pasru zemrat Allahu në mëncoft, me u largu nga vepra të këqia, Allahu në ndihmuft. Është nata e tretë që jemi të folur për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dashnia jo ndaj ti, natën e kaluar i shpjeguam tri obligimet tona ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Sonte inshallah taala do të mundohem pak minuta, edhe pse dje u dashur të më informoj juve, po çashtu kem pa për sot me fillue në 8:30 për arsye se ta në xhamiat. Po me gjithat, sot do të shkojmë prapë, mas do mund 15:09, do t'i falum eventualisht 20:09, ndërsa fejnë nesë të anej do t'i falum 8:30 taravit. Unë në 8 do t'jem këtu, e gjysore vajzë dhe në 8:30 mas nej filloj në namaz. Ku me ndu sot, deri sa na dojmë ka shumë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ku më ndu më nëllë një pikë që është e rëndësishme për neve gjithëve, dhe ajo pikë është që më ndu me përshkru Muhamedin si aspekt fizik, si njeri qysh ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku i ka përngjo, qysh u konë fëtyra ti, qysh ka qenë trupi ti, e kështu më radhë. Përndaj e kom po të udhës që në pikën e parë, inshallah ta'ala, do të mundohë me cilësu pejgamberin, me të reguë qysh ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Jo vetëm në atë kuptimin mëshira ti ose cilësit e ti morale, po thjesht cilësit e ti fizike, qysh ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Si mbas transmitimin, kanë ardhë shumë përshkrime që përshkrujnë qysh u konë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, unë jam mundu me i grumbullu, i kom ledu gjithat edhe, jam mundu vesh me i nëzirë ato karakteristikat cilësit qysh ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pa i përmen hadithet. Për ndryshe, librat e historisë që përshkrujnë jetën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, shumica prej tyre, domethënë, në përvojtjen e tyre e kanë edhe atë çështjen e kush ka qenë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam si figurë me pa dikush. Transmetohet pej sahabëve se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam as nuk ka qenë i shkurt, as nuk ka qenë shumë i gjatë. Domethënë, me vëmë hime ata të gjatit, nuk u lëvarit, nuk e mujtë me vrejt që është i shkurt. Po edhe me mu me ime ato që të shkurt nuk u vrejt shumë i gjatë. Dhe më thonë, pejgamberi mesatarisht ka qenë sa i vërket gjatësisë trupit, asë nuk konë shumë i shkurt që me të rigjë vëmendjen, si shkurt, dhe asë nuk ka qenë shumë i gjatë që me të rigjë gjithashtu vëmendjen gjatësia ti. Dhe më thonë, ka qenë mesatarisht sa i vërket gjatësisë ti. Si mba transmitime, pejgamberi sallallahu ka pas flak zeza. Shumë gjyre zezë, edhe shumë të shpesha, jo të rola, shumë flokët e shpesha, edhe si mbas transmitimev, flokët e ti kanë arritë deri këtu. Domthonë, ka dhe transmitime që kanë mlu veshën e ti, ka dhe transmitime që flokët e ti kanë prekë kërartë e ti. Gjithashtu transmitohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas edhe mjekër, që mjekër ati gjithashtu ka pas në gjyren zezë, dhe domthonë ka pas mjekër, dhe ka porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me lëshu mjekrat musliman, dhe ajo është mbetet domthon varësisht sipas mendimit, por megjithatë ajo minimumi që është në librat e fikut është që mjekra për domthon për umetin burra musliman është sunnet,
kjo është ai mendimi minimum, edhe pse ka mendime që është edhe më shumë se sunet. Megjithatë, sunet është ajo vija e fundit që muslimani më pas mjekër. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kështu ka thënë, sipas transmetimit, ka pas tash të përshkruajmë detajisht. Ka pas vetat e tij sipas një transmetimi kanë qenë shumë në hark edhe shumë nalt, domethënë jo ul, po të nalt. Edhe sytë e tij kanë qenë të mëdhej edhe kjo kokra e synit ka qenë shumë e zezë. Shumë e zezë. Edhe gjithashtu çerpekët e tij ka të trans unë do t'i cekë disa ditë në fund çysh e kanë kështu po njerë po nalna detajisht çysh ka qenë Muhamedi, po në fund do t'ju tregoj sa i bukur ka qenë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ka transmetime që gjoksi i tij ka qenë domethënë i zërum, nuk ka pas bark shumë. Domthon ka qenë edhe pej trupit ka qenë trup që e ka rujt atë vijnë e trupit, nuk e ka pas trupin e deformun. Kjo është prafërsisht nëse nuk i hin hak diçka në mënyrë të përgjithshme, ajo fizionomia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që e përshkruajnë librat e historisë. Do t'i ceku tri raste që e bojnë qartë sa ka qenë i bukur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Do të thon tri raste do t'i ceku që e dëshmojnë bukurinë e tij. Rasti i parë është kur ka shku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, ju dini migrimin që ka bëu hijretin në Medinë, pas ka qenë në Medinë një jahudi, një pres jahudive me emrin Abdullah Salam, Abdullah ibn Salam. Ky njeri ka qenë pres jahudive, jo vetë jahudi, po ka qenë i ka pri, domthon në gjuhën e fetare rahib. Rahib është ai domthon prisi i çifutëve. Thuat ky njeri kur kanë dëgjuar që po vjen Muhamedi te Mekë, domthon se ati kanë rri lajmet që po vjen Muhamedi alayhissalam, unj me djalin e tij ne i kanë bërë 10 pyetje. Edhe ka thonë nëpërmjet këtyre 10 pyetje, kur djen ai unë kam e definuar asaj pejgamber as është. Veç domthon kur djen ai në Medinë. Edhe i ka bërë 10 pyetje. Koza ka qenë rrosë dhe i ka bërë pyetjet bashkë me djalin e vet. Kur i kanë bërë 10 pyetje, i ka lënë ato 10 pyetje kur djen Muhamedi më apo atu, më pyet. Edhe vos pyetje këy me definu tani, a o Muhamedi pejgamber as është. Thuat kur kam rri pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë, ky burri, ky Abdullah selam, e ka marr djalin për dorë, ka thonë hajde të shkojmë te Muhamedi, t'i japojmë ato 10 pyetjet, edhe të dim a o pejgamber as është. Edhe ka marr djalin për dorë, kur kanë shku te Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, edhe e ka pa ky Abdullah ibn Salam e ka pa fytyrën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pa e bua asnjë pyetje, i ka thonë ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Fej sala ka vet kur i ka thonë dëshmoj se ti je profet, edhe dëshmoj se domthon Allah është një dhe ti profet i tij. Djali i tij ka thonë bab na ke pa lejuar me të pyetje. Ti u bën musliman ala ka vet. Sa to virim. A nuk jitë ja po fytyrën. Që kjo fytyrë nuk është një fytyrë, nuk është fytyrë e njeriu që të mashtron. Domthon, çfarë fytyre e bukur, s'ka gjasave të mashtru. Domthon, sigurt kjo fytyrë është fytyrë pejgamberit. Rasti i dytë është Jabir ibn Abdullah, sahabi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sot jam koni ditë natën të jetë rrugëve të Medinës. Mbrëmje natë. Edhe u kon qielli shumë kthjellë. Edhe e shisha pej distancës e shisha hanën në ditën e 14 plus. Rrezik e hanë që shtojmë na. Thotë edhe jam kon, domthon rrugës tret e jam kon të qyr hanën. Pej distancës, domthon larg. Thotë ndërkohë qysh jam kon të qyr hanën, un ka dalë për bol pejgamberi, domthon pejgamberi tash u don çat rrugë. Thotë edhe pejgamberi vike pej meje, un e shkisha pej ti. Thotë kum fillu me krahasu hanën edhe fytyrën e Muhamedit. Ka thonë, vallohi, nuk është dalim hona me fëtyrën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. I bëj ke fëtyra drit, sikur që bën drit hona, pra që se simba transmitime, fëtyra Muhamedit ka qenë e bordh, ka nuk e kuqe. Na i namësu arabë, zakonisht ma të zimi, po kjo është përjashtim të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Muhamedit para përqesht, në qëfë se definuot që fëtyra ti ka qenë e bordh, si në gjyrë kuqe, dhe më thoni përnjanë mas shumë ti, në gjyres të unë se na shqiptarët jenë të barë që të kështë. Ma shumë jenë të kështë, dhe më onë rata jenë është ma pak barë. Dhe më onë pejgamberi s.a.s. fëtyra ti me po, qysh u konë ahoj zi ju. U konë i barë si në të kështë. Amo ma shumë ka dëminu në gjyra e barë. Kjo është, treta është Abdullah ibn Rawaha. Abdullah ibn Rawaha, kur ka vdekë Muhamedi s.a.s. e kanë pyt me një rast, ka thonë, a mund është me na përshkru Muhamedin. Ka thonë, o, vallahi,
a dynin me nxes kur t'ja nis me le djeli. Ka thonë qash të ka po ftyrën. Dhe më thonë, ftyra ti, ftyra Muhammedi s.a.s. nuk ka qenë e gjallë, dhe më thonë, i ka, shumë i ka në gjallë e honës dhe djelit, e ju e dini që honë e djelit, asë nuk e në ketë, ketë rëmullak, po pak si atë formën e vezë që e dini. Allah i rrëvatët, Allah i me paspo ftyrën e Muhammedit, sa i shëte po linë djelit. Edhe, s'fala kjo, kjo përshkrim lidhët e me vetë lindjen, se pejgamberi u le me lindje djelit. Dhe më thonë, a ditë që u le, është ditë e hane, a dini kur u le, ty le djeli. Qka në nënkupton kjo? Në nënkupton që po zdritet, po linë pejgamberi, po ndryqohet dhe shka, se djeli kur dele ndryqan, edhe faktikisht e ka ndryqu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Që do tri transmitime të regojnë bukurinë e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe sa i heshëm ka qenë si profet, në gjithë e dini është parim fetar shëriatik jo veç mesajnë e fundit, po të gjithë mesajet, profet të Zotit nuk kanë pos meta trupore fizike. Dëmonë nuk ka pejgamberi Zotit që ka pos defekt fizik. A me pos na i të metë trupore dhe që ka dëmonë, Allahu i ka mbrojt për i të meta, pra gjithë se misioni pejgamberi është mu kontakt me njerëz. E në qofë se kish me pas na i të metë, dëmonë automatikisht që i kish bo njerëz mu largu, dhe sa misioni profetit dënë që ofrimi me njerëz, pra ta dhe krejt pejgamberi. Mesën e tyre dhe Muhamedi kanë qenë shumë të pashëm. Po mos diskutojmë kur fjala bukuria e Jusufit alayhiselam, që kanë thonë do dietar gjysa bukurisë botës veç vetë ka pasur Jusufi. Gjysa e bukurisë dunjos, ke fira të mirë bashk, edhe me voni bukuri Jusufi ka pasur veç vetë. Për ata është ajo ngjarja në Kur'an që kur e kanë pasur ato grotë e qytetit Jusufin ka thonë hasha lillah ma hadha bashar in huwa illa malak. Ka thonë Zoti na ruaj ky njeri s'ka njeri ku ka me laçi. Për shkak bukurisë që ka pasur Jusufi alayhiselam. Muhamedi, dhe më thonë, i njënë shumë Jusufit sa i përket bukurisë. Kjo është aj aspekti fizik i Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, s'ka absolutisht, ka qenë shumë jeshëm, s'ka posë kur farë defekti fizik, edhe në fakt, shumë njerë që e kanë po, dhe më thonë, fizionomin e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i kanë besun start halepa, po futë në pyjtje ose në diskutime. Kjo është aspekti i jashtëm. Ditë në vazhdim edhe sonde do të filloj diçka, po edhe nesër, edhe mas nesër, do të munduhem me paraqit cilësitë e Muhamedit morale. Kjo ke fizike, Muhamedit fizikisht ka qenë qështu. Ju e dini ato karikaturat, kërë i këma qitë dhe me do kapu që me do, ajo konë, devjem i realitetit, parashty se Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Allah i marrof se da që kanë lu me fyrti, po me gjithat, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka qenë shumë i hjeshëm. Dhe më thonë, njësë kanë posë dëshirë me po ftyrën e Muhamedit, për asy se ftyrë ti ka po dritë. Kam një ngjarje për juve, inshallah të arat dhe të paracet, dhe të mundohem tash dhe të fillojmë aspekti karakteri cilësit morale, që shukon Muhamedit me njerë, që shusilë me njerë. Kjo është shumë një interes me ditë, për asy se profeti është një njëri që Zotë e ngarkon me punu me njerë. Dhe më thonë, misioni ti është i varën dhe është i koncentruun komplet me njerëz në punë. Kum lezu një ngjarje interesante që tregon sabrin e tij, edhe çysh ka punuar me njerëz. Thuhet me një rast ka ardhur një beduin arab në xhamit Muhamedit. Edhe i ka thonë Muhamedit jo marr me lyp pejtë e ndihma. Edhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam u çu edhe u hin dhënë vet, edhe koqë të ndihme ja ka dhënë. Ka thonë, a je i kdoa që ka thonë, ja, kur gjusëm ke thonë? Tha, tu pak jenë, për që tu asë të falendërej, bili. Edhe shukët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, njëni ka thonë, ja, Rasulullah, lem të mirë në veshën me to, se qysh gudëm të kjo me ardhë me lybë ndima, ti mi dhonë dhe apet me thonë, kur gjusëm ke thonë? Apet mësë me të falendëruhet. Edhe njëni, vetë sa ngritët me shku më marë veshë me to pak më ndryshe, pejgamberin dërhyvët lene. E mërë për dhurë dhe njëherë, edhe shkon, edhe jepë të copëtën. Edhe jepë, jepë, dikur dhe të balë. Thotë, qitash kur të bash balë. Thotë, a je i knaqën, thotë, po, falenderoj ty, edhe Allah i shpërblif për i mirë e për i familjës tanë. Thotë, Muhamedi mirë, ku dalë të shukë të mi që tash në gjamija ty, mu së harë me thonë që të fjallë. Se atë fjallë, kur të dash pare, u shprehe shumë keqë, edhe ata u jivnun ty. Kur dolëm herën e dy tash, përmisu fjallorin që t'i shërejsh zemrat e shukëve të mi, se atave që u jëdnu në ty.
edhe kur po del tash për herë dytë në xhami, po thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, shokëve vet, ky njeri që dhe më thonë, i jepa herën e parë, edhe u sill shumë keq, edhe i shtoha në herën e dytë, thot u knaq me ato që i dhash, edhe falenderoj Zotin. Aja të ndërhyti tha, falenderimi tha i qoftë Zotit, edhe ty Allah i shpërbleft, prej meje dhe prej ketë familjes tamë dhe prej ketë muslimanve. E u nalë masaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam edhe e pruni një shembull shumë interesant. Tha, o shokët e mi, tha shembulli im edhe shembulli këtij njeri, edhe shembulli ju, tha është si kur i njeri kur i hub devja. Atë na s'ka devje, çka dëni thuni, shtazi, hub shtazeve. Edhe qëhet këtë katuni me lyp. Po, aje shtazë nuk i mjekë atë katunit, ta të më në më jafuaj atë u tranu krej. Dhe i tha këj pranari, i thët, lene së të dhëqë në mirë në veshve ta. Veqën e mashtrej. Edhe e lomë tonë ata, thët edhe ajo masnej, vjen të pranari vetë. Mu pas më nuk, tha me në zonë, aje veqë i tranu krej. Thët, qashtu ju? I një më nuk me budi qka me këto, po musë në të rrysha, unë një veqë e kështë halakate sopin krejt. Thët e në dërhyva, unë dhe e ofruva, e zbuta, amortizuva gjendje në fakt, sa i përket ati një riu. Kjo dëshmën dëmonë stilin e butë i gamirit sallallahu alaihi wasallam që ka posë me njëzë. Thuët, një njëri, masë është edmitit kontekst, ka orë një beduin i jemenit, ama shumë beduin kërinë parasysh, beduin arab edhe beduin kodalim. Arabi është, arab është maj civilizu, maj kulturun. Beduin është i kudrav, tëra kulturës ka heqë. Edhe vjen njëni, edhe futet në xhami, kërin para syve shukon xhamia, domoshta xhamia dhe kret, s'ka pas në atë kohë të pijesh. Edhe njëni, domethënë, në qysh xhamis kryn nevojë diçka. Edhe çuan njerëz në xhami. Edhe i vënohen edhe shkon njëni mi rap, i gamë thot nale. Thot pastronë gjuni ujë thot edhe thirr, edhe thirr ato thot kjo është shtëpi e Zotit. Thot kjo duhet më fal me përmend Zotin edhe ja tregon dispozitat edhe rregullat e xhamisë. Ai njëri kur e shep çfar butësie pejgamberi po ka, po i qënë durë ato, zëtë falja Muhammed da shukë viti kur më t'ja falë. Do se muska ke këj po dhe unë vullam me ta. Do dhënë, e ka të regu e butësin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam edhe qysh është tjilë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me njerët. E është një ratë që të regonë gjithashtu butësin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam transmiton Usam ibn Zejd. Usam ibn Zejd transmeton një hadith, thot i nakon një ditë për ditë dhe të nejtë me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në shpinë time, thot edhe ka posë shumë shok të Muhammedit me neve, ka arthat një njëri ka thirë Muhammedin, ka thonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, po të thirë bia jote, se është ka i vdes djali, djali vogër. I thot Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, shko thuj bistan, e Allahit është aje që ka e lenë dhe që ka e merë, dhe ma në qëfë se merë e merë malë në vetë, qëfë se e lenë malë në vetë, dhe ma në bonë e furë. Mirë pa, i thëtë, ja, Rasulullah, fëmija i soj është ka vdes, edhe bia jëtët ka thirë, dhe ma thonë, me ndihmuë, diqka. Edhe thëtë, Usam ibn Zejd, unë ngritë Muhamedi me shku të bia vetë, edhe janë ngritë një 2-3 vetë masti me shku me këqyrë, thëtë e jem shku dhe në mastire. Kujnë a i, në thëtë, në shpit bisti, në bisë Muhamedi s.a.s. Thëtë, a i djali vogël veç temperaturë dhe veç i shkon të në rujit. Thëtë, kër e ka po pejgamberi s.a.s. Qapo hjek me dika që i vogël, thëtë i kanë rrjith për një moment lëtë, edhe ju ka lagë mjekë rati për lëtëve, edhe në habit tonë, ka thonë, ja, Rasul, dhe ti kona. Ka thonë, Muhamedi s.a.s. këta lëtë jenë mshirë, se kur mërzitet zemra rrjithin lëtë. Amo, pse dalin lëtë, zdo më honë që këndështëtë caktimin e Zotit, po amo për që mërzitna, për asy se edhe kër i ka vdek Ibrahimi a.s. Thuat i ka jetu një djallë 6 muaj, Muhamedi, se djemë nuk ju kanë rritë, vajzat po a djemë tja. Thuat një djallë, kër ju ka rritë 6 muaj, e ka po samin Ibrahim. Edhe qatë shumë e ka deshtë Muhamedi, kër u dalën e për këjshi e ka morë, kër u shku të sahafë, e kështu e ka morë me veti. Edhe kanë deshtë tonë, kër i ka vdek Ibrahimi a.s. Thuat, kanë rridhë lëtë, edhe është mërzitë, edhe kanë pytë jarë shurla dhe t'i kanë. Ka thonë po se lëtë ju mshirë, veç onë nuk e kundështaj caktimin e zëtit, edhe i ka full djali ti për zvekti, i ka thonë lëtë për rridhën zama për mërzitët që për ndohën pëjteje, mirë për kurse si nuk e kundështaj ato që zëti ka caktue, e caktimi zëti ka qenë që djali ti me në rujit, Ibrahimi,
i vogël që si mbas transmetimi ka pas 6 muaj. Kam dëgju edhe gjithashtu një ngjarje që e tregon mshirin e ti sahabët në kohën e Abdurrahman ibn Auf e transmiton sahabët në kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam një plumi ja kanë zonë ata zëjt e vogël edhe ja kanë pengue edhe thuhet ka ardhur ajo ai plumi me i kërkue zëjt e vet edhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam i ka pyet çka është ka dhënë ky zog i ka thonë ja Rasulullah ja kanë anal ata vezhit ka thonë kurse se vallahi merrni ata edhe bashkoni edhe musaleni afshtazën me ujë. Kjo janë pata dëshirë sonte mi paracit veç do më thonë në qësë të mlejot më thonë inserte prej jetës ti që në sent do më thonë manifestu ajo mshira zakonisht edhe sabri ti. Këni parasysh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është pej krijesa që mas shumë të zotë e ka sprovuar. Transmeton e Ebu Hurajra thot jëm hini dit në dhomë pejgamberit e kom gjithë ka falet ullin. Ju dini du të më falin kom po një dhe a i po falet ullin. Edhe i kanë thonë, ja Rasulullah, pse po falesh ullin? Ka thonë, vallahi, pe jonë ti s'po më i qonë në kamë. Pe jurie, pe i sënë ti, nuk po më i qonë në kamë. Sa ta aty kanë fillu me qajtë, edhe i kanë thonë, ja Rasulullah, dalë të marrë ushqimin. Ka thonë, ju, do të bëj durim, do të bëj sabër, se llogaria në ditën e gjykimit do të jetë shumë e lehtë për ata që kanë vujtë pe jurie. Llogaria në botën tjetër do të jetë shumë e lehtë për ata që kanë vujtë pe jurie, ose në këtë rast, ata që kanë agjeruar dhe gjithë ditën kanë vujt urije për hir të Allahut subhanahu teala, llogaria në ditën e gjykimit do të jetë më lehtë, ka thonë tekstualisht fa in shiddat al hisab yawm al qiyamah la tusibu al ja'i idha ihtasaba fi dar al dunya. Vështësia e llogarisë në ditën e gjykimit nuk do të jetë mbi atë njeri i cili është urit, edhe kur është urit ai ka vet llogaritë të Zotit, domthonë jo vetë urit me shohë me vërtet, po kur urit ka bo sabër, ka bo dërim, edhe të pas dindin që Allah subhanu të la ka me shpërblyhe për atë dërim që aj e ka bo. Dhe më thonë, këtë të shembuj që i paracita, pjesa por ke aspekti fizik i Muhammedit, që Muhammedit pas ka qenë njeri si këtë njerë, ka hongër, është urit, është smu, është sidhru, është gzu, gjitha, dhe më thonë, atributet që i ka njëri rëndon, i ka pasë edhe Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, vetë që ka qenë jashtë zakonisht i bukur dhe i jeshëm.